Mimbrëma, mimbrëma, mimbrëma. Mimbrëma, njërës dashur, mirë se erdhët në Garage Lock. Mirë se erdhët, sot kemi një episod dedikuar totalisht katër putroshve, si quhet në gjuhën e huazuar nga jashtë një për këthyrë. Me dy më dedikuarit në Shqipëri, cilët i dunë ka shumë qëndë, dhe gjithë ata që kanë qenë i njohin shumë mirë, me Arbrin dhe Cornelian. Welcome to our studio. Small place. Mirë se gjetëm. Mirë se gjetëm. Faleminderit shumë. Si ka lut? Mirë. Por ke harru, ke harru, ke harru më të dëftuarin, dëftuarin e derit. Kjo është Gloria. Është qinosha jonë më e re, që e kemi marrë nga Strehimoria e Shkodrës. Është prej Shkodrës më tamam. Është prej Shkodrës më tamam. Ne jemi Shkodrana tani. Kjo ne kemi pasur 6 qenë më para, tani nuk i kemi më 2, por kemi marrë të 5-tin, sepse nuk mund të rini do të vetëm e 4. Shumë pak, nalë. Shumë pak. Shumë pak. Po si e gjetët, si rastisët me Glorian? Unë fakt e kam takuar para një viti Glorian, ka qenë një projekt se lizim kastrimi në qytetin e Shkodrës, dhe unë kam dashur që të shkoj shpesh dhe shkoja vazhdimisht për të ndihmuar organizatën. Aty njoha Glorian, më bëri shumë përshtypje si qenë, jo për bukurisë, më shumë se sa për karakterin. Gloria ishte në rrugë, ishte qenë që rritë rrugë? E kishë njëtër në rrugë, papa, e kishë njëtër në rrugë dhe kishtë atë momentin që do të sterilizonin dhe të bënë gjitha shërbimet e tjera. Duhet të rrasë shumë e mirë, si ka mos në rrugë? E braktisë me shumë mundësi. Me shumë mundësi mund të këtë braktisë në i... Pa. Po, sepse nuk i doli asë një pronar dhe... Nuk ka as microchip, nuk kishte regjistruar diku. Ajo është rradh gjao, quhet German Wired Pointer. 2 vjeç i bie apo 1 vjeç? Po, tani, domethënë ta duhet 3 vjeç. Se 3 vjeç duhet jetë. Mendojmë. E mirë, fati, fati Gloria, se që këtë mosh e siguroj të ardhën. Ajde, bëri i Vitburg. Pra ishte një vit në Strehimore, ishte e stresuar normalisht, sepse... Me gjithë kujdesi që mund t'japin ata, e ke parasysh... Shumë qenë, nuk mund t'japin një asistore. Shumë. Ju vendosët, thotë, po e marrim, thotë. Ne vendosëm, po e marrim, po e strehojmë. Thamë, dhe sot e da një familje. Dhe... Si që ndodhë. Po sërfejlë. Pak ditë më vonë. Ja ku jemi. I bot letrat. Ju keni dhe një hotel për njerëzit që nuk keni se ne dim. Keni një hotel që... Do Coaching Center, quhet kompania, që është... Më shumë është një biznes social. Ne, kur e kemi nisur para 8 vitesh, më shumë se 8 vitesh tani. E nisem me idenë që t'ishte një projekt sensibilizimi që do mësonte pronarësit kujdesesh më mirë për qendë. Shumë bukur. Normalisht synimi mbrapa ishte që të krijonin edhe një tip shërbimi që të gjeneronin sa para dhe shërbimi që kemi pasur fillim fare ka qenë dog walking, shëtitje qensh. Po, po, po. Unë atëherë bëja dy punë, Cornelia punonte se ka studiuar veterinari, punonte në klinik. Perfekt. Edhe nuk është se ishte wow, domethënë gjithë ditën duke shëtyrur me qenë, ajo që synonin ne, po e dini që një ditë ndodhte dhe ja ku jemi të ditën e vonë. Periudha sensibilizimi ka qenë shëtitja sepse njerëzit përpara kanë pas shumë të vështirë që të shëtisnin qenin, sidomos në përqendrën e Tiranës, sepse ishte një tabu, le të thuash. Po, po, po. Po. Dhe kur shikonin pasaj njëri tjetrin që fillonin dhe i nxirin dhe i shëtisnin, nuk ishte më një tabu, fillon po zironin dhe rrugët ku ata dilin jo thjesht poshtë pallatit. Shumë bukur, shumë bukur. Po ju bash. M'fal. M'fal, Gloria është qenë alergjenik. Po, po, po. Po. Se unë jam shumë alergjik nga çmimet e qenit, për fat keq. Kam pa me qenin ty. Kam pas, po, kam pas po. Dhe kam bajt një qen një vit e gjys shtëpi pa ditë. Dhe sa herë shkoja në shtëpi kështu të shtitesha me të madhën krushin syt. Gjithë vitin me grip unë. Domethënë, Gloria është një nga ato racat që nuk lëshon qime. Dhe më shumë për, ne nuk jemi alergjik ndaj qimes, jemi alergjik ndaj zboksit dhe plurave që ka lëkura e qenit. Edhe ka dhe një lloj sebumi, se nuk e di se si quhet ajo qimes që shliron vet qimia është një si lloj. Edhe në raca ndryshme është më lart, është më ulët. Se e ka dhe macja, më që jam edhe ka macja alergjik, kështu që. Ato më shumë macet janë më shumë se sa qenë. Po pra. Gjendja sa vjen ke shtëpia ime dhe me ilaçe më vetë. Jam me rinoklenil me kortizonra. Po më vjen shumë keq sepse i dushëm edhe çfarë do të them. Prandaj studion larg shtëpisë rënisit. Ti të largon nga qenia, ta ke vetë Gloria në studio. Ja, Gloria është tip alergjenik. Gloria special guest. E po ju si jeni njoft tani na tregoni çik. Ne të dy. Po ju të dy. Tani ti si çik dhe për jetën personale. Njeriu do të di. Unë kam pasionuar me ato që quhen biznese sociale, biznese që kam pasionuar më erëm akoma se biznese sociale.
Po, plani im për jetën ishte që të hapja biznese të ndryshme që mbrapa pjesës fitimit xhironin para ose ndihmonin një kaos caktuar ose një marxh caktuar njerëzish, për shembull le të themi gratë të dhunuara që është shumë e zakonshme, shumë klishe kjo, domethënë. Po, vazhdon të jetë dhe vazhdon do jetë sepse jetojmë në një shoqëri që vriten 200 sa gram vit në Shqipëri. Po. Edhe ideja është të krijon një ide biznesi e cila nga mbrapa ndihmon këtë margin e individëve. Në rastin tonë është pronar të qenve, po dhe qenë vet. Në, ne përveç se ofrojmë shërbimin e hotelerisë, shërbimet e trajnimit për qenë, shërbim kopsh ditor, ajo që vërtet synon Dog Coaching Center është që të edukoj gjenerata të tëra, të edukoj pronarë se si është mënyra më mirë për të kujdesur për qenë. Për shumë Renisi ka mësuar prej nesh që mund t'i mbledhë kafën qenit. Se ka njerëz akoma që nuk ka njerëz akoma. Mund t'jam mbledhë kafën qenit. Unë mund shofin kështu. Unë do të ekziston edhe jashtë. Na lë njëri në rrugë për të të fortë. Ishte një ku zgjon 147 vjeç. 147 kile. Edhe po mirë më tha. Po e kava mat, se unë kisha qezë në xhep. Po mirë, kur 10 ai tha. Si afshin 10 ai tha. Lap një të qit. Qesë po. Pak shumë. Se e përcaleta, ku i ka pelen. Po pra. Po dorashka që më ledha dhe ku i ka i ka gjaj mos në qaj bëdhën e të shpinë me lera. Si po bën kirurgji. E bukra ka qënë të liqeni, se aty ka afrë ka shpinë e nisi. Ne kemi qënë duke kalu me makinë. Edhe shofun nga larg një çun që po bën të kakën qenit, thashun kur ja shive ky s'ka për ta mbledh afro, u renisi, thash kur ashton nga ashton nga ashton. Po unë mlodha po. Sa a, ua, ishim duke arritur neve, renisi fab të riqesën. Jo, ka që po. A tash i vont ti? Tash i vont. Sa sa fillim thash. Jo, fillim se ka pas mbledh. Sa i mirë pasëm qen. A si? Po jo, po fillim s'kam pas qen. Nuk e kisë rënë vetin. Se normalisht nuk vonditen në Tiranë, ka kaqë qeve kështu. Apo jo. Ti tash unë pyeta si jeni njoftim thumu. Renisi kështu. Na dorë më të kakën. Do të më bëshu. Spostim të lëshë mode. Atëherë unë jofë. Është që neve un po synoja që të futesh atë ky biznes, sepse jam më shumë te pjesa e lokaleve, pjesa e shërbimeve. Po synimi ishte që të futesh atë biznes i kafeve se shifja statistika që ndodhte jashtë, normalisht 5-6 vite më vonë do ndodhte në Shqipëri ajo gjëja, që po bënte një boom pjesa e pet service. Po. Edhe gjëja më e lirë që mund të hape ishte dog walking, dog hotel, jo dhe aq, që kjo që jemi tani, sepse kushton një cik që të hapesh një vend fizik, normalisht, po me 500.000 lek mund, fetësish me brendime, kështu gjëra, mund të bëjë dog walker, po. Po. Dhe doja dikë që kishte një uri background, se si të ndërdoja një fund. A, kjeftu ti, pasi që e punësuar kërë arbër, të dy, të dy njëri tjetërin, se... A më ndalë me, dhe që më zafë. Cornelia është themelusja e organizatës parë për mbrojtjen e kafshëve në Shqipëri. Ka qenë 13 vjeç, ha? Po, adoleshente. Po, bashkë me një spanjolle që ka punuar për OKB, normalisht ajo e kuptonte më shumë më mirë se si funksionojnë këto strukturat, e gjitha me radhë, nuk mund një 14 vjeçare të më diçka suksesshme. Dhe Cornelia aty ka marrë një super kulturë të madhe pune dhe kujdesi për kafshë shtëpiake. Përveç pjesës së universitetit. Përveç dashurisë që kisha që vogël etj. Po, do ta ndjesh normalisht. Po, nuk mund të. Kjo është diçka që nuk e bën dot. Si muzika, mund dalësh të ndosh para mikrofonit, nuk ke super zë, por nëse ty të pëlqen, ku diun rocku dhe pëlqen këngë popullore, nuk do të jesh shumë i mirë në rock, ose po, ose do të bësh atë që di më mirë të bësh. Do të bësh atë që di dhe që do të bësh. Edhe unë për shkak kam studiuar inxhinieri ndërtimi. Po pra të qëtë ja ku jemi së më ka që vidim e bon është diçka që nuk do të bëja me ka që ja ku jemi palatë që kam ndërtuar nuk do të bëja ka që mirë së bëj këtë gjë e sigurt dhe nuk do të bëja fare nuk e bëj pishmo fare absolutisht ma dhe është bërë pishman është bërë pishman që e kam bërë jam bërë që jam bërë e që nuk jam bërë pishman se kam njohë shumë njërës me kolushëm ka njohë njërës edhe super experience për mua sepse mësoma si funksionon shoqëria. Universitetin do ta bëj kushdo, mendoj unë. Thjesht për mësuar se si funksionon kësa gjëra. Si funksionon kësa gjëra. Kjo është mesazh shumë interesant me i tregu njerëzve që duhet ndjekin në ëndër. Domethënë ti ke heq dorë nga një ëndër e madhe shumë të tjerëve për të bërë këtë që ti ke dëshirë. Kështu që njerëz ndiqin në ëndër, ndiqin atë që intuitën. Ju keni qef intuitën dhe jo atë që është, po them, mainstream apo
promocioni momentit. Vitin e parë biznesit ne kemi bërë, kemi bërë 400.000 lekë gjithë vitin, ha? Po, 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 sakrifica ka gjithmonë punë, normalisht, normalisht. Unë punoja që nga 6 mëngjesit deri në 12 natës, dy punë ndryshme edhe. Po në atë periudhë që ishit në ngritje, për shkak kur bosh këto 400.000 lekë çdo muaj. Nuk ishte dilem për shembull që mos bëna gabim që hika. Se tash jo. Jo, para punës nuk bëra gabim që hika se unë e kisha ndarë mendjen që nuk do bëhesha inxhinier ndërtim. Nuk është se kishte më dyshë rrugës ti. Unë e dija që në fillim që nuk do bëhesha inxhinier ndërtim, që se do bëhesha nuk do isha një inxhinier i mirë. Pas ka shku familja më duket. Ne po shkojmë. Pak a shumë. Edhe thjesht po kërkoja një synim më të mirë dhe mendja ime ishte thjesht biznesi. Pastaj doli kjo pjesa. Tani familja ime ka një traditë me pjesën e kujdesit kafshë shtëpiake, po jo kjo që bëjmë ne. Merën gjyshi më shumë dhe të gjaj ka pas qenë marrë me kafshë gjuhetis. Po. Po personalisht unë nuk është se jam shumë pro gjuhetis, edhe nuk ishte diçka që doja ndiqja në jetë. Edhe në mendjen time unë vi nga Sërriku, ai ishte shumë i vogël, edhe që mentaliteti të bën që të mendosh sa gjëra që janë kështu dhe pik, ka camur edhe nuk ka gjëra jashtë mure. Mendjen time ishte që kafshët ose më saktë qenë kujdesesh kështu dhe janë për këtë punë dhe nuk janë për gjë tjetër. Edhe ndërkohë kur era në Tiranë, 2010-ën që kam marrë shkollë lart, aty thash, ua, funksionon ka ndryshe jeta. Patjetër, patjetër. Edhe aty fillova merresha pak nga pak nga organizatat, ku pavarësisht se Cornelia ishte në organizatë, nuk është se u njohëm aty, u njohëm shumë më vonë. Edhe kjo është dashuria për kafshët. Po në dietën ushqimore si jeni? Ne apo? Sepse ju jemi vegetarian. Jeni vegetarian. Çdo dy. Po, do donin shumë të ishe vegan, po shumë e vështirë në Shqipëri. Është shumë e vështirë di. Edhe vegetarian është shumë e vështirë. Unë kam qenë peskatarian për 6 vjet. Po, edhe ne tam, okay, peskatarian. Peskatarian. Peskatarian për 6 vjet është dieta më e mirë që kam bënë herë në jetën time. Domethënë kam qenë më i shneç, domethënë në herë më shneç nuk kam. Mirë, mund të jesh vegetarian i thjeshtë. Ja. Jo vetëm nga ana shëndetësore, por edhe han je vegetarian që ha dhe peshk. Po. Fruta deti. Pra sa mish me fjalë. Nuk han. Tani, arsyeja përveç pjesës kafshëve që ne kemi një marrëdhënie shumë mirë me kafshët dhe pra nuk ne, mund të pra ju pyta, të duash qenë dhe tash derën, duket çik ka shumë njerëz që quajnë veten animal lover, po han derën. Shumë drejtësh kjo. Prandaj e bëra edhe pyetjen. Prandaj se kur i do kafshët është shumë e vështirë që të konsumosh mish. Çfarë lloj mishi kash? Ne në fakt e bër shumë vonë, tani vonë e bëmë. E vendosëm që e kemi tentuar, para sa vitesh, jeta është e vështirë, Direkt, thjesht bam bam. Plus edhe në 24 ditor vendosëm që plus edhe Shqipëria nuk i ka pas ato, nuk kemi pas ato luksin e zgjedhjes për të bërë vegetarian ose vegan sidomos. Nuk i ka luksin, është shumë e vështirë. Vegan është shumë e vështirë, domethënë ne kemi miq që janë plant based, quhet dieta ose vegan. Dhe e kanë super të vështirë. Se duhet të heqësh dhe bulmetrat, jashtë është shumë bulmetrat, vezën, po, veza, qumshti, djathi, gjitha këto produktet e. Po, në Shqipëri ke vetëm dy dyqane që kanë tofu për shembull, që është djath vegan. Po, e di, e di. Po, e di. Është shumë plain, është shumë kështu pa shije është. Më mirë diçka të ha fare. Po, më mirë se ha fare. Më mirë po ha parmigiana. Domethënë, është afërsisht si kreshmja që bën katolikët që un po bëj tani deri për Pashk, që nuk ha asnjë lloj bulmeti, po lejohet të paktën për me hëngër peshk. Po lejohet peshk. Është shumë e vështirë, domethënë gjesh shumë. Mishi vishë këto lejon, jo. Kush? Mishra se to. Jo, nuk lejohet mishi fare. Vetëm peshku lejohet edhe vegan, po peska vegan, nëse mund të qyjm. Po. Domethënë ham peshk, po edhe gjeni vezas. Jo, fare. Nice. Tani 24 ditë. Për një kështu një detaj të vogël se po shifshe këtë shishën. Këta miq tan kanë ardhur ke podcasti dhe na kanë bërë dhurat këtë shishën e Jack Daniels-it, që është me mjalt Tennessee Honey thotë kjo. Mm. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ne futëm një glink përpara, kështu. Po, tani po e vëmë këtu përpara me çemin e sponsorëve në mbështetjen kryesore. Ne jemi të vetmi që kemi sjellur. Ne kemi në Xheku, ne kemi sponsor në fakt. E di, prandaj thonë, mund të jemi ai. Ne Google-ojm, kërkojm, ju shohim, ju ndjekim, ju ndjekim. Ne më të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Vetë jemi që kemi sjellur. Jo, ka sjellë ti dhuratë. Okej, mirë. Dhoma dhurata më shajë aty mrapa. Prandaj ishte aq flok. Ne i marrim, nuk i prekim këtë të hapim se pimi çik, por nuk i prekim që kur vi viti i ri, t'ia shpërndajmë të erë sigurisht dhuratë. Bravo. Ose për ditëlindje. Ose festash. Kur ka ditë njëna. E sa qen keni ke ke hoteli? Tanët 5. Jo. Sa kapaciteti është diku tek 55 jetë 500. 55. Po.
55% do të thonë nata. Para në kur kemi 2018, para 6 vitesh që kemi hapur qendrën fizike, në kaluam nga shëtitës në rrugë në një qendër fizike. Kemi pasur një vil që e diti në qendër Tiranës, edhe na bëri shumë punë se kemi marketingi madh, këta njerëz që dalin me 7-800 shëtitje. Kush janë këta? Ranë sy. Po, ranë shumë sy dhe ajo na ndihmoi realisht shumë. Por ishte thjesht një limit, neve mund të banim 10-100, 15-100, maksimumi 15 mund të banim se i lini dhe bashk. Po për shembull te ushqimi nuk mund të lësh gjithë qenë bashk. Okej, po i rita koka disa herë, po ka ndaj qenë që bën çiknaze, atë duhet ta lësh vetëm që të haj vetëm atë privatinë vet gjithë me radhë. Edhe na limitonte shumë, te edhe njerëzit që mund të sillin qenë, po dhe sasia. Edhe erdhi ai viti fundit, në 2021-shin, kaluam këtu. 2021-shin kaluam te kjo prona ku jemi në Lundër. Kam bërë llogarit vetëm në një muaj dhe i kam thënë 85 vetave nuk kemi dhënë. Po sa vështirë është që të socializohen me njëri tjetrin, domethënë ka vështirësitë vetë atë kjo. Varet nga karakteri. Varet shumë, gjithmonë në si pjesa psikologjike gjithmonë varet. Po tjetër. Po është futur shumë në mod kjo pjesa që njerëzit duan të kenë qendër sociale. Dhe na vjen shumë mirë që njerëzit duan. Nuk janë si meksikat pak, me ato pitbulla që vetëm duan të bëjnë shë. Me lagje. Po, me lagje që janë akoma kështu. Po flasim për Tiranën, ëh, se rrethet janë akoma ato ajo lidhë qenin në obor, lëra aty edhe për kaq që qeni ose kam një obor. Dhe histori me pitbullun se unë vetëm histori kam. Ishim me shokun tim. Edhe ishim me lokal, kisha edhe Roxin, qenin timun. Edhe erdhi një çift, ato ishin 60 ca, domethënë s'po ja ve këto, se i thash atë parë 147. Edhe shumë dashua sa qeni mirë, fillon të për këtë dhënë, thash mos e keni fritësh ta largoj. Jo, dhe ne kemi qenë vetë. Po shumë mirë, thash, ishin një jetë fare. Shumë mirë, ne kemi dy pitbull ata. Po shumë mirë, thash. Po po, vetëm thash ato komshita të çmeni tha, na çmena, po pse më thash më çka kanë qenën pitbullat? Po pse varet si i ke rritur shumë se s'do thotë gjë. Po më ne lëshojmë për lagje kështu tha të lirshëm thash. E po shifshe kështu. Si të lirshëm thash. Po më lëshojmë kështu tha, po. Edhe se që kanë mytë një 2-3 qenë aty të komshive, tha, dhe e kanë botë modë, të kanë bërë policinë. Ma sigur që kanë bërë. Po më përshirë bashkë me të shokën tim, thash po. Po të më thonë thash me kalun me qenin tim, thash, në një nga lagje. Po e kisha lagje. A një nga shkolla kuqe, të në pysa. Okej, s'ka kalun me qenin tim, thash, ato pitë bullet me pa, qa? Pa, pa. E mysën ato, tha, po unë t'ja plekët, tha. Ja plegat paguaj. Hajde, hajde. E pazhë e shoh një dikthy kurrizën i të vazhdon më drejt edhe shoh. Po, gjithmonë varet. Sa i përgjigjeshëm është pronari, familja, të gjitha. Po, shikoj, jetojmë në një epokë që informacioni është kudo, dhe ti s'ke nevojë ta dish se çka kujdesi duhet të kesh për qenin, ë? Po, ka njerëz që nuk duan të informohen si në çdo fushë. Patjetër. Na gjendet më të lehtë, ti japin derën dhe si funksionon jashtë me pra këto vende që kanë rregullat janë gjithmonë të tjerë. Jo, e para është një herë që të gjithë qendrat janë të regjistruar në komunë, bashki si funksionon, ç'a lloj shteti jetojnë. Po, edhe shumica e qenëve në Angli për shembull është detyruar që qenë që nga moshë 7 javshë, domethënë standardet nga nëna duhet çipohet. Çipi është një numër identifikimi. Është një magnet që futet brenda trupit që momentin që skanohet nga një pajisje deri një numër unik. Po. Ti barkodi. Ajo duhet kur humb? Jo kur humb, po ajo nuk është GPS. Po ajo nuk është GPS. Neshenjat e gishtave ose kartën e identitetit. Po, e kuptoj. Kjo është për qenin, që ai futet te ky sistemi i shtetit, që ky BJ12345-7 është qeni i Renis Gjokos që jeton në këtë lagje me këtë numër telefoni, gjitha këto me radhë. Edhe në momentin që ky qeni humb, le të themi, ose bën një dëm, një X dëm, policia apo animal control, kontrolli kafshëve që janë këta jashtë, shkon e kap të qenin në rrugë, skanon çipin, e çon te shelterit e strejmoria e shtetit apo private, nuk e di si funksionon në procesat e caktuara. Edhe kontaktohet një herë. Kontaktohet pronari, shtaja ndryshe është ndryshe. Në Amerikë nuk kontaktohet fare. Po, përderisa është rrugëve. Në Europë është si e rrugës që e kontaktojnë, pastaj marrin nisën, domethënë i lën diku te 72 orë kohë, e kontaktojnë përpara se të ti bëj një gjob apo ti bëj diçka të tillë. Formalisht ai duhet ta lajmëroj. Po, më mirë është shumë, në rast se nuk bëhet denoncimi i humbjes për shembull. Quhet i praktikës. Në Greqi për shembull është kjo që ti nuk të kontaktojnë për 72 orë, ti ke 72 orë kohë që të denoncosh, që të kontaktosh vetë. Patjetër.
mban përgjithësi që ke lënë qenin paletar, mban përgjithësi për gjitha këto, por nëse qeni jot ka kafshu le theme diçka, po. Mund ta shmangësh ligjërisht. E marr vesh, e kuptoj. Po shumë shtete, 99% e shteteve, këto strejmorët shtetërore praktikojnë atë që quhet eutanazia, që themi vën gjumë. Vën gjumë. Qen. Ani, si me jetime që shteti i mbatë 5 vite dhe i nxjerr. E largon nga jeta që ta kenë të qartë, se vën gjumë duket sikur. E vën gjumë për gjithmonë. Po, kjo është ideja që shteti mban një përgjegjësi për një kohë caktuar, është edhe ndryshme kanë 2 muaj, 6 muaj, 1 vit. Dhe pastaj e largojnë nga jeta. Dhe pastaj shumë e quajnë jot adoptushëm. E quajnë jot adoptushëm, e quajnë mban për shoqërinë. Nëse nuk e adopton kush, në fakt, nëse nuk e adopton kush. Një vend, domethënë, është brenda një kafasi, nuk e marrin më kafas. Në Amerikë kishim një 2 miq, një kesha nga Holanda, që njëra ishte menaxhere një shelteri atje publik dhe po e pyesnim pikërisht për këtë, domethënë si funksionon kur këta qenë qëndrojnë kaq shumë gjatë. Dhe tha që shteti tha, eutanazi. Ky ishte shelter shtetror ku ajo menaxhonte. Fatkeqësisht e pas kanë të bënë mundur që ata datë mbajnë. Po, për një periudhë. Nën, unë e di atë pak më çka kemi lëzuar lanë që Holanda ishte super pet friendly, me sa duket. Po, funksionon ndryshe. Por janë pastaj janë funksionon ndryshe. Strejmorë. Tu ti helmën në rrugë. Ja, ja, ka iguri që ka jo, se s'duan të shofin se jemi shtet fasadash, ne, dhe... Po, kjo pjesa që, se ka dalë kjo teoria që qarkullon që bashkia i merë gjuhe për ti sterilizua dhe i vratë pas të. Se kështu thonë gjithë pak të. Nuk i gjithë sterilizon, po kjo tjetra po. Po, nese, ato ka shumë qenë që është dukur. Këto... Nuk po gjenë, mo. Taget në vesh. Ato janë shumë nga organizatat. Jo, nga shteti, jo, shteti. Unë di se janë nga shteti. Jo, shumica janë nga organizatat, shteti supozohet që ka të strejmorën që është ende nga çka quhen varrezat. Tufina, po. Tufina. Po. Sha. A janë nga kombinati? Tufina, Tufina. Është nga. Kanë ndruar, kanë qenë nga kombinati, kanë shkuar nga Tufina. Po, pun varrezash. A për varrezat që kanë qenë. Ta kanë gati, kanë gropat gati. Po. Edhe me nërësi funksionon është që ata ka një aftësirë të madhe, diku dhe 100 ca qenë, nuk e di plus minus, që i mbajnë aty, po ne kemi shkuar 2-3 herë dhe kemi parë të njëjtë të qenë, ndërkohë që vazhdojnë zhduke duken qenë nga rrugët, dhe janë të njëjtë të qenë që rinë aty, ndërkohë qenë të tjerë nuk dije si ku shkojnë. Neve nga kanë umur vetë qenë që ushqenim dhe kujdeseshim. Kemi shkuar, kemi kërkuar, kemi miq tanë që qenë që ushqenim rrugë i ka me kamera që i kanë marrë qenë makinat e bashkisë. Edhe sen këthyma. Edhe nuk janë atje. Nuk janë as atje, thot. Nuk janë atje. Tani, të paktën të thonë. Tani unë nuk kam asnjë problem që praktikojnë eutanazinë, po ta praktikojnë me para një mënyrë ligjore, humane. Jo çdo qeni, jo. Edhe ti transparent, se janë taksat tona, ëh? Po, patjetër, patjetër. Ne si biznes paguajmë 1 milion taksa në muaj. Ëh. Mm. Ato diku shkojnë. Shumë drejt. Shkojnë për po. Qëse nuk është vetëm bashkia që shpesh herë kesh territor ose vret kafshët. Janë edhe njerëzit për shembull, ka dhe njerëz që akoma. Njerëzit është problemi kryesor. Helmime që ndodhin. Qendrum nuk janë se mbi nga pemët, ë. Janë njerëz që i braktisin, qend shkojnë rrugë, çiftohen, një qend bën diku te për 5 vite 60.000 qend. Nuk i bën ai qend, po çiftohet ai lind 6 klysh dhe 6 klysh bën 36, 36. Pema, familjes, po them. Pra, është, do të thonë, 200 janë në rrugë dhe mos vritet, mos vdesë asnjë nga ata qend për 5 vite janë 60.000 qend në rrugë. Me sa kam pa unë edhe në Turqi një të gjërë, është plot me qenë rrugësh. Edhe në Turqi u tentua nga shteti të bëjë një gjë si që është kjo këtu, po organizatat janë shumë të fuqishme se këtu dhe më bashkëpunuese. Pa tjetër. Edhe e stopuan ose e kontroluan situatën, po vazhdojnë ka ato sot veta. Po normalisht... Shtet ka problemet e veta normalisht. Nuk është normale që të kesh qenë rrugëve, por... Edhe sheltra tani... Shtetë nuk ka kushte për t'i menaxhuar. Tani në qofë se do donte, do t'a bënte. Qofse do duhej, do ta bënte. Po është çështje dëshire, është çështje presioni nga organizata që nuk ekziston fare, nuk ekziston fare. Do të thonë, di vetëm ta akuzon, ka, po di vetëm përveç një organizate që është në Shkodër edhe një organizate që është në Durrës, të gjitha organizatat e tjera vetëm akuzojnë dhe nuk japin zgjidhje për shtetin. Ën, po këto janë vetëm dy njerëz, jo, po janë dy skuadra, se janë 20 njerëz në Shkodër e 10 njerëz në Durrës. Që nuk është se ka ndonjë popularitet, një e madh, presion të madh, s'kan dikim të madh. Do të bërt diçka, domthon, me shtetin, jo thjesht duke shkëtuar shenjë. Nuk është bërë kundër shtetit. Absolutisht. Po. Si me në kohë Covidi që u bllokuan koncertet e këto? Po. Ju nuk thatë, "O, çana bëni ju kështu?" Ju thatë, "Si mund t'ulemi, si mund ta bëjmë këtë gjë më të kontrolluar?" Nganimon shumë fort.
Apo ja. Zgjidh. Shumë na kanë ndihmuar, kemi zgjidhur shumë moment. U hapën koncertet se filloi fushata e Lalit të gjithë merat apo jo? Po pra, po u hap se u interesot aty, jo se më intereson edhe ne. E tani, ideja e organizatave është kjo, duhet gjejmë mënyrë se si të interesoj shtetit që të kujdesem për kafshët, ëh. Biznesi pet carry është një biznes miliona dollarësh në Shqipëri në vit, ëh. Shteti mund të marrë të paktën 400-500 dollar taksa. Nga ime. Nga biznesi, nga ne, nga spitalet, nga... Po pra, nuk ka parë. Vetëm ka spitale, mo. Ka spitale, ka dyqane, dyqane ushimesh. Po dhe veterinerët duhet paguajnë, besoj. Edhe tjetër, edhe 20% klinika, se një biznes i vogël, për shembull, okay, s'paguan të VSH, paguan siguracione, paguan tatim fitim, bla bla, gjithë ato. Patjetër, patjetër. Është shumë e konsiderueshme, nuk janë pak lekë. Pra ne po them, pra është vetëm qarkullimi vjetor është mbi 7 milionë dollar i këtij lloj biznesi. Okay. Thuash ti lokalet bëjnë 350 milionë dollar. Po. Edhe pa gjës është. Është një inkam për shtetin. Po, atje. Përveç kësaj është diçka që mund të shfrytëzohet dhe mund të rritet shumë. Domethënë, nëse arsyeja kryesore pse mbas 2020-s janë shtuar shumë kafshë shtëpiake, se mbas Covidit u shtuan, ishte sepse pronarët e panë të lehtë të menaxhonin një qen në rrugë, sepse nuk kishte më qen rrugë. Po, shumë. Po, po. Edhe më përpara ishte pamundur që të dilje me qenin mes Tiranës dhe në qendër. Ishte pamundur. Kishe tufa. Tufa shumë. Edhe ishe shumë e vështirë që ne kemi 500, ne nuk do kishim do të 500. Do kishim 200, një njërë një tjetër e trua. Ishte e vështirë, edhe tani, në Brlagje është e vështirë. Po, po ka. Sepse, ka. Po në kresore nuk është ma e vështirë. Jo me lakë se para sa ditë është ma ka shumë prap qeni ti për të disa të të tërë. Edhe, mendoj që kjo gjëndë dikon shumë në... Përveç marketimit online që bëhet nga jashtë, ne vetë që jedhim goxha lekë për marketing, për shërbimet që ofrojnë, po edhe videot e masave dhe qenve në TikTok e Instagram që janë këto. Po. Indikojnë njerëz, u dua dhe unë një si ky. Edhe po, që e marrin më për 2 ditë edhe në shoqëri. Çfarë bëhet jashtë? Nuk kanë më një qen, mund të kenë 2-3, janë shumë pronarë që. Po, edhe nuk kanë problem të paguajnë edhe 2-3000 euro për blerë një qen njerëzit sot. Pavarësisht se unë jam super kundra blerjes qenve, ne 500 tan të 700 që kemi pasur gjithë jetën. Është më mirë ti adoptosh, është më mirë ti adoptosh. Lori është adoptuar nga Shkodra nga një strehim. Ish një nga rruga. Dhe... Tamam është. Po, i lëfë si atyre të gjithë nga një. I lëfë si stres bashkisë Shkodër apo stres bashkisë Tirana apo stres private. Ajo është ndihmon, edhe ndihmon vetë. I lëfë si që të marrë një qenë tjetër nga rruga. Se tashmë këta kanë lindur. Pse mos i marrin? Po, tamam. Apo jo zemër. Gloria që ka shumë e mirë. Kush ngjesh që ligjet kë? Çfarë do ndryshoj? Nuk ekziston database-i dhe ligji për ta bërë të vlefshëm database-in. Se hajtë si po hapë një database. Nuk do të gjithë për shumë një personë. Pjesën që qipimit për thamë. Se si do të vërtetoj a i që kjo është qenim. Përvërsi se unë në kam të registruar të spitali. Thuaj që do votohet ligji tani në mars, thuaj dhe që do votohet në djetor, thuaj dhe që do votohet një anarën e kaluar. Shtu e shtu? E, po presim bëhen. Se nuk mund vjet dot për shumë një gjop nëse shteti nuk e vërteton dot me letra, me dokumenta që është qeni jot. Që ka kërë dëmën, nuk ka si të bëjë një lishë. Nuk mund të mbajë qeni përgjegjësi, duhet të mbajë pronari që e ka qenit. Nëse nuk është regjistruar, edhe shteti përfiton. Normalisht, njerëzit që janë të pandërgjeshëm, ta bëjnë një gabim, do shkohen, merr gjop. Me lekë shteti brapë. Ja pra kjo është. Domethënë është një mënyrë sigurisht. Është 30000 euro për një makinë për shkak. Një lloj që ke të dokumentuar dhe në çfarë do të bësh. Pa makinën ti me shërbim ndërbej, shteti gjobën bam bam e merr fut karotë. Ti ndërgjësohesh? Për shkak të tezi ligj që të paktën kur ka zona shumë të zhurshme në Tiranë apo kudo në qendër apo ku diun, qend të mbahen në litar. Sepse unë nuk kam qejf që ndërkohë që ecim me qenin militar të më vijë tjetri nga lart me vrap. Nuk e di çfarë qëllimi ka ai qeni. Dhe i them pronarit të lutem mbaje sepse unë jam duke ecur me qenin tim në qefin tim. Për ne është relativisht e thjeshtë se ne jemi njerëz me eksperiencë dhe disa ta menaxhojm gjithmonë situatën. Po kemi ka njerëz të tjerë që nuk e din. Po familjar. Unë përshëm nuk dua në moment që takoj qenin tjerë, jam vonë, jam me vonesë. E kemi qenë në trajnim. Po mund ta kemi qenë në trajnim, mund të jesh një friksuar. Nuk kam se të debatoj për një gjë kaq thjesht që ai thjesht mund të bëjë një litare ta kaq. Qose do ishim të gjithë njësoj dhe të gjithë do kishim litarin në dorë me qenin, nuk do ishte, nuk do kishte ndodhur ndonjëherë. Do të shkojë 17 herë Roksi. Po puna e maskave ekziston këtu? Domethënë ligji i maskave zakonisht në Italiu ekziston për raca, për to raca të mëdha, zakonisht o pitbull. Pitbull Rottweiler. Po shumë e shkurtër në kokë madhe thon këta. Po ka se çfarë ndodh me spicën duket. Po. Po. Në fakt spici është rrazë vetëm lef, vetëm
E të blokojnë gojë vetëm që mos bësh gjurmë. Po gjithsesi ka fshin dos do ka fshin. Pjesa e maskave ajo ajo tema përkthehet në ligj apo është thjesht sensibilizuese? Tani nuk mund të bëroj shteti mua të zbatoj ligjin ndërkohë që shteti nuk zbaton ligjet. Shumë drejt. Po mirë, po hyjm kështu që i bëjmë mos zbatojmë as. Jo, po tani ti ke shoqëri pse? Jo, s'është kjo puna, është puna që ai shteti nuk ka se vërtetoj që ku qenë shinim. Unë kam gjithë këtë që në rrugë dhe kam vëllitarin dhe po e qërë të veterineri që ta vedit në fikoj. Pa, qërë, qërë. Këtu fillon çdo gjë. Këtu fillon. Registrimi është baza e gjitha. Nuk më lejon mua të praktisë qenin, më detyron mua të zbatoj ligjet. Dhe në qofë se a i qeni bën kagën rrugë dhe unë s'kam qesë me vete, është ligji që është gjopa 2000 lekë vjetra. Po, është existon ligji. Po. Nuk aplikohet nga bashkia se zakonisht kujtohen këpushatë. Sa është më falë, sa ishte? 10 lekë vjetra. Ta bëjnë për mua, ta bëjnë 2 milion. Treja për mua. Mjafton të kesh qese me vete, po, ta mbledhësh. Unë kam mbledhur në kohë Covid, kam heqë maskën se mbaruan qese, qeni bënte diare dhe normalisht 1 2 3 5 diare rrugës mbaron qeset. Hoqa maskën. Me maskën mblodha. Po, po. Por e bukur në Tiranë është që s'ke qese, esi çik 2 metra mbeturi, ke mbeturina se ke mbeturina pafund në për Tiranë, edhe super vend i pisët. Edhe mund ta mbledhësh me qese lejs aty, a? Në garastin, në garastin. Ke bë, ke bë këtë gjë se po hoteli domethën sa kohë jo merr. Hoteli relativisht na merr një pjesë të madhe ditës, po kemi dy super asistente të mrekullueshme dhe ese. Një zonjë që na ndihmon me mirëmbajtjen e hapësirave. Që keni krye detyrës këtë moment që jeni duke ne. Po. Edhe na e bën punën super thjesht. Domethën nuk është ndonjë gjë e vështirë të menaxhosh, nëse di si ta menaxhosh, ne kemi protokolle të caktuara si për vlerësimin e një qeni për ta futur me një grup apo mos ta futur me një grup. Po dhe që nga momenti që i vënë litarin e xher nga dhoma e fut pranë dhomës, se secili nga qenë ka dhomën e vet. Po, nuk është se ka një dhomë të madhe që rrin gjithë bashkë. Se për shembull po ti vësh ushqimet apo lodrat apo gjërat e veta, njëri mund të ruaj krevatin e vet, njëri mund të ruaj ushqimin, shumë drejt. Nuk mund të jenë komod. Ne ndonjëherë madje ka shumë raste që na vijnë dy qenë nga një familje. Edhe natën e parë kur nuk i njohim është hera parë që vinë ata që nuk i lëmë të dy në një dhomë. Pavarësisht ata mund të jenë mësuar të hanë një tas, mund të jenë mësuar të ndajnë lodrat, krevatet, gjithë rrugët, po. Ambienti stresi. Po, ambienti është i ri. Ndryshon. Është ndryshon, ne mund të reagojmë ndryshe. Është gjithë faktorët patjetër. Edhe në momentin që ndryshon kjo, un kam shumë frikë se nuk është se na ka ndodhur, po kemi ne kemi vite që studiojmë pjesën e psikologjisë qenëve. Patjetër, e dim që ka ndodhur në vende të tjera. E kuptoj. Ne nuk kam qejf që ne jemi vetëm hotel dhe vetëm rezidencë qensh, spital apo ne nuk ofrojmë shërbime spitalore, po e vetëm vend që ka qenë që nuk është kurr nuk është kafshuar një qenë, kurr. Perfekt. Edhe shpresojmë të vazhdojmë kështu, nëse vazhdojmë aplikojmë këto gjëra. Mund të këndohet të kafshojmë nga një qen, po, sepse kam qenë unë pa kujdesshëm. Kam dashur ta përkëdhel ndërkohë që qeni po më tregonte mua shenja frike. Ka qenë fillimet e mia normalisht. Normalisht do të mësoj këto gjëra. Po mësoj të duart e mia. Po, mësosh normalisht. Ja, sepse kam nga një gish për dorë. To gisha të vore kam thënë të sani. Dalin kështu kur ikën një del tjetri. Sinis do t'i afrosh kështu në fakt, nduhet, a? Do t'i afrosh dorën kështu. Po, sidomos kur janë friksuar dhe nuk njohin. Donjëherë do t'i kesh kujdes. Do t'i tregosh dorën fare, nuk duhet t'ia tregosh. Sa ja frymi është si zaptim hapësirë personale. Duket po ose duket si duhet të ta bëjë që të afrohet vet apo shavash. Më lëre në hasi këmbën tënde, apo shavash, lëre dorën aty afër që sa je prek me fytyrën e vet dorën tënde. Kjo mund të jetë një shenjë që ai është komod që të preket. Mund edhe mos jetë, po çdo gjë bëhet nga dalga dal. Meqenëse e friksuar zakonisht më është mirë mos bësh hap afar sa të bësh një hap. Po, më mnodhi me i qenë, me i pitbull, kishim një drejkë që pohanim sa mish. Si pasi këto pitbull atë? Që pohanim sa mish dhe mora që shumë kishtë ngellit cop mishë aty në pjatë, tash po ja qëja ti qeni si ishte i qenë parkingu. Për mirë ti. Të erdi kesh të. Mirë di kesh, marrë të mishin, ja që e kolofiti këshu me të parë, në? Dhe thash, hajtë. Ata pastroj pa kosë këmë. është mi su, thash. I pastroj me buzët. Ja afrova dorën për të, unë po të them, desh ma ka hongër, ma ka këput, desh ma ka këput gisht. U shkollë e ti ke... Po ishte këshu, ishte neutral fare. Mos ka kujtuar se ke pasur ushim prapë. Jo, po. Dhe që atë here, jo mo pitbulla. Si afrohem mo. A janë ca raca që janë me vërte... Që duhet të jesh kujdesshëm, që janë të rrezikshëm. I quajnë raza të rrezikshme, por fakti janë të fuqishme. Në Spanjë ka një sa do mirë trajnuar ti atë. Në Spanjë ka një term shumë të mirë, peros potencial, si thon? Se ti po shihë pas ato të gjithë spanjollët u çon. Potencialmente peligroso, domethënë potencialisht rrezikshëm. Edhe sombra edhe muçaço. Janë qenë të fuqishëm, janë muskuloz. Ndoshta mund të kenë tendencë pak më shumë po intelekti i qenves, nuk studioj për shkak që qen nuk është aq
nuk mund të studiojë me një me 3 minuta të studiojë. Do një periudhë minimumi 3 muajore, klasë për të marrë një vendim kolosal, për shkak të jetën e qenit. Klasë mas racave. Për shkak kjo lloj race nuk ka kujdes me këtë. Jo, jo. Sado që ta trajnosh dhe. Jo, është në bazë energjisë. Për shembull, ne ndjekim shumë janë është një grup në Amerikë, se trajnimi jon ose mënyra si ne sillemi me qenë bazohet shumë në Amerikën e Veriut. Dhe është një grup në Amerikë trajnerës që marrin qenë nga strejmore, një ratë çfarë do të them mikse ose për shembull akita që thonë që këta janë shumë rritur, edhe çon rritur, edhe 10 vjetër. Kurisht rritur, 10 vjetër. Kurisht rritur. Marrin qenë mbi 1 vjeç, zakonisht sepse normalisht ata janë ata që përfundojnë për strejmore. Dhe i trajnojnë si për guide dogs për të verbër, si për qenë për të nuhatur njerëz në rënoja. Si qenë terapie, kanë... Fantastik. Në burgje, kryerën funksion, po, është një super program, është një super program që kam shumë qef që ta aplikojmë këtu në Shqipëri, po, është edhe për ne është herë si trajnerë, nuk kemi akoma në ato nivele. Këtu në faktë kam pa, në faktë që po të nërpres, nuk kam pa që në qenë këshu që ndimojnë verbrit. Ka, ekziston? Nuk ekziston, sepse nuk ekziston asin shëqat që ofron... Nuk ka, edhe infrastruktura është që ke vështirë. Nuk e, vetëm pjaca, qëndra, mësak, vetëm trotuari pjacës, qëndrë është që është për të verbrit. Asgjë tjetër në Tiranë. Po ti marrësh të servitën e ashtë kam përshtymi se edhe kushtojnë, nëse të besoj se... 20.000 euro është një qenë... Nga 2 vjeqë e sipër. Përveç se duhet shkosh një muaj të rish atje rezidencë që të trajnohesh ti si i verber, si të menaxhosh qenën. Është... Shkollë në vetë, e? Ne kemi takuar njerëz shqiptarë që jetojnë në Itali për shkak që e kam marrë qenën nga atje dhe kam pasur shumë vështirë kur kanë ardhur këtu. Sepse përveç se Shqipëria është një kaos me infrastrukturën e njerëzve, kaos me burim makinash, kaos me zhurmë. Jo, ajo ekziston kudo, burim në Rom, burim në Tiranë. Po, thotë që qeni s'po orientohet mirë. Nuk orientohet qeni, sepse shkojnë njerëzit e prekin. Po, ai ka lejë lekë ndërkohë mos un prek. Po, ajo habite se si nuk e lejonë të futej në bank për shkak të qenin. Sepse në Shqipëri, pavarësisht se është qenë terapie, në rregullat e një banke, po të futesh te çdo banke shqiptare, ajo e se huazojnë nga banka që vjen nga Zvicra, nga Italia, nga vin ato. Rregullat lejon vetëm kafshët e guidës. Në shaktus lejohet asni. Ai e ka, po, ku e di roja që janë kafshët e guidës. Ne duk lejohet qeni gocë, ik. Po gocë, po është qeni, jam me verë, për është qeni guidës. Një gjenere. Kuç. I gërë balë. Apo në prisë institucione, vetëm e institucione është ajo dë për rëllëshëja. Ajo e... E makina. Targa, ve makina. Se vetëm e që lejohet qenë. Aty lejon çdo lloj qeni. Lejon qeni aty brenda. Po, kur ti ke paguash taksën me rrokë. Mund ta marrësh me vete për shkak. Apo ti i bën palegë po. Shumë mirë. Jan pet friendly. Jo, pa lekë si bëva. Qeni se kisha marrë. Imagjinoj se do ta marr me gjë. Ne kemi verbë, shkosh marrësh patentën me qenin me vete. Aty lejon. Madhe, madhe. Tash falenderojmë çik views-in se kemi si shpirt e kemi. Yes. Ja këto vepat, ju kemi lënë ca vepa, po deshët mund të përdorim. Po deshët ka me nikotin, ka me pa nikotin. Ne jemi të zhduham pirës. Edhe kjo, Views është sponsor i zyrtar. I Tomorrowland, i Tomorrowland dhe McLaren. I McLaren Formula 1. Duhet konsumohet me mbi 18 vjeç, më shumë mbi 18 vjeç. Okej, ti Gloria. Arbis më i vogël. Ti Gloria, Gloria nuk Gloria nuk lejohet për sot. Faleminderit Views, faleminderit për përkrahjen. Po në gjotit dhe që në thonjë. Kështu situata, da më thënë që në qofse duham të regulojmë pjesën e mirëqenjes kafshëve, duhet të regulojmë ligjet. Po, gjithësi, privatisht, spitale, të nesi hotele, trajnerë, po mundohemi të bëjmë të mirën për edukimin e njerëzve. Jo, këtë dhe kontribut nuk nga, shumë të mirë, sepse... Nuk nga takon ne drejt për drejt. I takon shteti që të bëj sensibilizim për të pjesë. Do të përsi për misione që duhet për mbushur. Vazhdimisht në dashuria për kafshët po normal. Ne personalisht kemi marrë si mision këtë. Kështu që ka njerëz si ne përveç biznesit nuk është se sensibilizimi është vetëm ajo që bëjmë, se sensibilizim bëj sherti sa dush. Po, ta pyk ajo, po ne kemi një program që marrim qenë nga rruga, i rehabilitojmë, i trajnojmë dhe i nxjerrim për një familje për adoptim. Dhe kemi për momentin kemi 300 që po presin. Ka një vit. Gloria ishte katërta, po e morën vet. Gloria ishte shumë e mirë. Po, jo që ishte shumë e mirë, po... Pse më në hatër, jo? Pse Gloria në hatër, jo? Gloria ka dy parazit që do i ketë gjithë jetën. Edhe janë shumë kushtuar për të mirëmbajtur. Edhe zakonisht njerëzit që i marrin e thonë që se do ja bëjë të gjitha, do ja bëjë të gjitha. E dorëzojnë rrugës. Ose nuk, e, dorëzojnë rrugës. Ose i lënë ato simptomat, të agravojnë.
edhe i lënë qa qingë bazdore. Nuk po sejmë që jemi të fiksuar, se nuk është se jemi të fiksuar, por jemi jemi qikë se shumë. Ja, deri tani, pare se të vini, Cornelia po nëzirë dhe qenë të hotelit edhe qenë tanë, unë isha duke gëtuar për Gloria, se du të hajë një ushqime specifik. Kam qëmë gjesë, një 3 ditë. Kam qëmë gjesë deri tani në darkë, duke gëtuar. Pasë probleme, shkreta. Ato ushim ha dhe Ziko, se ti e fan si ma dhe Ziko. Ziko, qeni pari, pari, pari. E kemi dhe në logo. E kam dhe logo në Dog Coaching Center, kanë Ziko. Zhi qeni Zi, dhe të shesh, kër e kam njofë, tani është bërë vjetë. Tani është bërë vjetë, tani është bërë vjetë. Është bërë, shumë. Është bërë, tinga. Ka bërë 14 vjetë, më 15 si vjetë. Pensionin, ai sa ka pasur. Është rritur, është rritur. Unë pres bëhet 18 vjeç ta marr, ta nxjerr për birri, ha. Jo keni pasi qen Gendo, pa. Kam pasi qen që e kanë marr nga rruga, po në ato vite ka qenë një 20 vjeç ai para 3-4 vjeç. 3-4 vjeç. Ne kam pasur një lagje. Dhe e di ku ka ardhur atë. 27 vjeç plak sa vjet. E bukur është memorën, por zakonisht falni për. Zakonisht ke 15 vjeta. Nga se mund të ngordhin, domethënë, kryesisht tumore, kancer si njerëz. Se masa për shembull kanë nga veshkat. Shumë masa kanë nga veshkat sepse ushqimi që japin masa. Ushqimi. Ndiko shumë ushqimi në vjetë. Kështë Gloria që ne punë për e gatua e kastile për kastile, që aja fjale. Enkas. Enkas. Që e enkas në pak. Një ushqim gatshëm për atë të telefonin me koka, pavarësisht se ajo merr një ushqim veterinar koka, jo thjesht një ushqim që ka rafti i supermarketit, një ushqim nga veterinerët, jo thjesht ushqim që bëhet random për çdo lloj rrace të shoqërisë. Ai është prapë ushqimi ultra procesuar. Në ato shumica e gjërave nutrientëve që ka aty ajo nuk ka për të thithur dot. Pavarësisht se kjo është edhe një gjendje për shëndet shëndetësore që trupi nuk ja si dot gjitha, kështu që duhet të bëhet diçka. Kemi vetëm 2 javë me Gloria, kështu që është ashtuar 1 kg 400 gram. 1 kg 200 gram. Shumë mirë. Kështu që është fitore për lumt. Po jo, po flesi kal në këmbë. Kështu ja shkodra ato. Nga gjithmonë nga dëshmëri. Po rrasa qeni që thuhet se është më zgjuar, kush është? Ka qenë filmi The Mask, më duket si ka pasur qenë çfarë? Jack Russell. Jack Russell, super qenë. Ajo është. Sa von Border Collie, ku dëgjoj? Border Collie sepse mësojnë shumë komanda shpejt. Border Collie është i delët ai. Di, po. Që ata shikojnë është problem shumë. Kjo pjesa e unë dua një qenë zgjuar thotë Europi s'ka pasur kurrë qenë, por ndërkohë ai qenit të mbi zgjuarsion të outsmart. Është shumë më të zgjuar se sa më zgjuar është okay. Po, sepse unë vetë për shembull nuk dua merr kur një border collie, çfarë lloj situate tjetër sime. Po pse? Do shumë punë. Është shumë, janë shumë energjik. Do shumë energjik. Po punën do stili jetës son. Jo, no way. Jo, jo. Puna si të bëjë si Ferrari, do jetë një vaj gjithmonë, nuk do jetësh vaj në Volvos. Duhet të kesh një rutinë shumë mirë për të mbajtur një qen kaq aktiv dhe duke qenë që ai është shumë i zgjuar, pra siç thon, studime që është bër, ti e ke shumë të vështirë që të mbash një regjim mbi jetën, sepse gjëra na ndodhin në jetë. Dhe që një stresohet që ne kemi është që një stresohet nëse neve border collie ndryshon po mirë një border collie që mfshat si çfarë se po e bën ti si puna këtyre ka më borë mos ka nevojë që ne dalësh shëtitje. Jo, po ka nevojë për stimulim. Ka shumë merë me këto. Ne kemi për shembull jetin një neuroshkan star dhe merret me një X qelizë dhe zbulon gjithçka rreth asaj një X qelizë për 8 vite punë. Mbas 8 vitesh çka ka mbas kësaj? Kjo është ideja. Edhe këta janë tam si shkencëtarët. Janë qenë që duan të bi stimuluar. Janë qenë punë. Gjithkohës duhet punojnë truri, atyre duhet të jetë gjithkohës punë, jo vetëm trupi. Truri duhet të jetë shumë punë. Ai do ishte për shkakun i lumtur shumë ne, nëse ne do kishim përveç punës atje dhe një tufë medele apo. Po, se ka po, studiera që ishte në larmishmëri, të fusim në punë për aroma, shpani. Po do të kishim më shumë vetëm fshati, duhet dalë edhe në qytet që të simulohet nga aroma dhe zona. Do kemi ne më shumë kohë të lirë që të merremi. Nuk mund ta lë thjesht aty të bëj ato ushtrime që i them unë. Po që në budall kush është? Ata që janë më zgjuar janë edhe më budallët. Po çfarë smerësh? Çfarë smerësh? Çfarë smerësh? Rrafën e punës janë. Mendoj që çfarë bëjmë kaosin më të madh nëpër shtëpi. Çan Malinois, çan pastorët gjerman. Ndoshta ai pastorët gjerman janë më rajushëm, po edhe pitbullat janë qenë shumë fuqishëm dhe fizikisht të kufutet. Ai qen punë kryesisht janë se janë edhe ai hungry. Jo, po janë laboratorët janë shumë qenë mirë për pronarë që marrin qenë për herë të parë. Po, po. Sepse pavarësisht se janë të fuqishëm,
janë qenë që mësojnë shpejt dhe me pak punë mbajnë atë regjim. Mund ta ruajnë atë energjinë. Për shembull, që i Renisit ka mësuar vetëm me kërku me hunger. Ne po kemi gjithë kohë. I Renisi, i Renision, Roxi di shumë gjëra të tjera përveç. Roxi është plagë çik. Se edhe ka filluar. Sa shkoi 6? Jo, 8 gjys. 8 gjys jo më shumë. Jo, jo. Ai 8 gjys. Është më i vogël se Ulka. Shumë më i vogël se Ulka. Po. Ulka është 12. Ka bërë 3 vite 2018-ën, i bie. Po më thua 10. 2019-ën ka bërë 8 vjeç. 8 gjys është. Ai 10 tetor. Ai ka filluar tash ç'është plak i çik edhe në një herë shkon urinonte në banjë, nuk e madot. Ah. Kështu që do të bëjmë sa. Duhet të bësh analiza. Duhet të shpimë apo apo. Vetëm për shenjën. Kam unë vil për shit. Vazhdo, vazhdo. Cornelia, shumë faleminderit që erdhët sonë herë. Shumë faleminderit ju. Për çfarë do të pyetim? Po. Ka kështu nga këto pronarë, domethënë tipologjia pronarëve që vijnë lënë qend, i lënë përveç domethënë i lënë se duan kënd kushtet mira kafshët e tyre kur ata lëvizin apo i lënë edhe me ingec, kanë lek, i paguajnë edhe thjesht i heqin qafe nga shtëpia. Ka një distancë. Këta që duan të heqin qafe, zakonisht janë këta që heqin për kopshtin ditor. Që cilin mëngjes e marrin dark. Neve kemi pasi shërbime përpara që ishte shërbime transport. Që i merrnim mëngjes i edhe i çonin pastaj në dark. Edhe përveç se ishte shërbim shumë i kushtueshëm financiarisht për ne. Ishte shërbim shumë kushtueshëm emocionalisht për ne dhe psikologjikisht. Edhe ne vendosëm ta hiqnim për këtë arsye sepse na dukej sikur këta qenë nuk është se kishin ndonjë marrëdhënie të madhe me familjen, se i merrnin 7 mëngjesit, çonin 7 darkës. Më kalon vetëm periudhën e darkës dhe nuk ishte mirë. Edhe ata filluan të kishin probleme me qenin në shtëpi normalisht sepse çfarë marrëdhënie këti me qenin. Po, patjetër nuk si të largohet. Është ato çiftet që janë gjithë ditën në punë edhe në darkë, në darkës mblidhen. Vetëm flenë gjumë. Êshtë një periudhë që më të ndonë. As gjumë. As gjumë bashdo. Edhe neve pamë si të hajrit që ta hiqni së shërbim edhe ta bënë një shërbim me të reduktuar pa transport që edhe ne mos narkoheshim, po dhe pronarit mund ta shiqni si diçka të përdiqme. Kemi bërë diçka që mund ta sillin vetëm 2 ose 3 ditë javës. Po, që qeni mos mbi stimulohet. Mos mbi stimulohet, mos stresohet. Dhe të kaloj këtë me familjen. Se do luaj gjithë ditën me qenë, ose shumicën e ditës do luaj me qenë. Edhe është shumë e lodhshme, është si të shkosh ti koncert çdo ditë. Bën dot gjithë jetën të? Nuk e bën dot. Pa pushim se bën dot. Apo e ke bën? Katur, katur gjithë jetën. Po një periudhë e caktuar. Ja një muaj, edhe për neve edhe për qenë ishte ato 2 muajt e parë ishin fantastik, parajs, parajs. Pastaj po normal. Pastaj edhe për qenë u bë stresuese, edhe kemi parë po një klient tani ka një jetë më stabil me qenin e vet sepse dalë shumë mirë, po. Japi më shumë vëmendje, qeni është aty kur ata kthehen nga puna, është çdo gjë më balancuar. Dashurinë vetë, unë pse nuk është kam alergjisë, unë do të kesh marrë se. Ne ofrojmë si shërbim kopshtin, po nuk është diçka që më pëlqen. E ofrojmë për këto raste që ti ke sot një urgjencë dhe ke sot, jo gjithë javës. E kuptoj. Ne nuk e këshillojmë asnjë personi që ta çojë qenin kopësht, më mirë merr një dog walker, një shëtitës qensh. Po, që ta mbajë gjatë kohës. Hoteli është gjë tjetër, ne jemi vetëm në vend që jetojmë dhe punojmë aty ku jemi. Ne përveç se jemi 24 orë, Cornelia është veterinare dhe të dy jemi trajner qensh. Ne shikojmë qenin jo thjesht si ato lekët që futen te dera dhe dalin nga dera, e shohim si diçka që ka nevojë më shumë se sa. Është një jetë, fund fundit duhet kujdesesh. Më shumë se sa ti vesh litarin, ta dalësh jashtë bekakën, ta futesh brenda. Nuk është kjo ideja. Neve nuk i lëjmë qenë gjithë ditën jashtë, sepse e dim që mbi stimulohen, po nuk i lëjmë edhe gjithë ditën brenda, sepse e dim që ka nevojë për aktivitet. Shumë drejt. Kemi gjetur një balans edhe me punën tonë dhe me jetën e qenëve, që se si ti bëjmë ata të lumtur, si ta optimizojmë shërbimin tonë. Edhe tani normalisht neve çarxhojmë pak, nuk jemi më të shtrenjtët në treg, por jemi më të mirët. Bravo. Kur shopi radhës, çfarë planet keni për dozironi më shumë? Planet nuk thua. Zgjerimi jo, sepse zgjerimi jo, sepse po të zgjerohemi do ulet cilësia e shërbimit. Po do jemi aty ku jemi, do përmirësojmë shërbimin, vetëm kaq. Synimi jo është të përmirësojmë shërbimin. Do po mundohemi, do bëjmë një trajnim tani mbas dy muajsh në Holland me një trajner që vjen nga SBA-ja një herë 3-4 vite për të dhënë trajnime për trajnerët. Do bëj një shkëmbim eksperiencash në Holland me një ambient që ofron pak a shumë dhjetë shërbime se ne. Edhe synojmë këtë që të sillim gjëra më të mira që shohim jashtë, se gjithë ambienti që ne kemi kriju. Po, edhe të implementojmë sepse qenë si në Shqipëri, si në Amerikë, si në Kinë, i meritë më të mirë.
kur ti çarxhon për më të mirën. Edhe dhe për ne është shumë mirë sepse është një biznes që ne na pëlqen ta bëjmë, se ti mund të bësh miliarda lekë, ama në fund ditës qoftë si i lumtur, unë vë kokën jashtë në 10 darkës edhe më vë gjumë direkt. Kështu. Sa mirë. Sa mesazhe keni për ata që kanë kafsh? Keni çfarë të thoni ne? Nxirësh shëtitje. Kaloni sa më shumë kohë me ata. Nxirësh shëtitje, kujdesuni për ushqimin, për gjithçka, sepse ata na e kthejnë shumë fish. Shumë fish mbrapa. Falni dashurinë, domethënë se e kthejnë shumë fish. Falni shëtitjes se do ju kthejnë dashuri. Mos jepni shumë dashuri që jeni, sepse në botën e qenve dashuria nuk është si tani, dashuria është kur ne lëvizim. Qent janë kafshë migratore. Kujdesemi realist. Edhe i pëlqen të lëvizin me tufën, i pëlqen të luajnë ndërkohë që lëvizin, nuk i pëlqen të luajnë këtu te divanit për këdhelen në këto gjërat. I pëlqen që të krijojnë eksaltim, kjo i krijon eksaltim, për shkak se Gloria do ta mbanin gjithë ditën kështu. Mendi që do dilim rrugë do i sulej dikujt. Po, sigurt. Po, po. Gloria është qen punë, rast punë, nuk është si border collie, nuk është si ku diun pitbullat, por është një qen që do angazhim dhe ne jemi në një fazë të jetës që 400 tan janë dy janë pleq, 12 dhe 14 vjeç, një është 7 vjeçë dhe është super e urt, juniori që është më i riu që është 5 vjeç, që është më i riu që nuk është i ri. Nuk është më i riu tani. Nuk është më i ri. Juniori është një qen që është aq i mirë trajnuar sa nuk e shkatron dot. Nuk është i pashkatrueshëm. Ne kemi lënë njerëz që s'din të menaxhojnë qen. Dhe juniori ka thënë, "Okej, okay, mirë në rregull." Po bëja ato gjërat e mia. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë kënaqësi për ne dhe për sukseset të tjera. Suksese. Edhe ju. Faleminderit. Shihemi të përkurën tjetër, çuna goca. Qys. Bye.